Tetat e mimozës. O të dyja të ngabim. Unë të thash nuk e përjashtoj njëna tjetrën. Do të di më. Po nuk mundën më shfaqsu. Ka pyetje morale edhe të sigurisë, edhe politike. Janë dy sene të ndryshme për një temë. Edhe herë po tërë. Komunikimi i grupe parlamentare në parlamentin e Kosovës ty ta dytyron kushtetuta e Kosovës. E ky për obligim. Shefja grupit parlamentar të shumicës, posaçërisht aja, aja duhet gjithqysh me komuniku me grupe parlamentare për me quaj gjendat për para. Edhe këtu nuk ka dilemë. Për mund s'ka si dilemë. Së është teme diskutimit. Qështja e kërimi shumicat edhe pakisa, aja ka shërbi për politik me ba, pse për bëni me ta, për bëni, edhe kjo është legjitime politikisht më luftu. Legjitime politikisht, këtë në regullë. Ka mirët i në koqë aty, dikush e kish prit, dikush se pret, dikush të do të hisë se kish marë mandatin, o që është e këtë personalet e një matë. O është politike. Edhe ka drejtë si që dhe me ta pse e prit, pse e prit. Kur të në matë tje, kur në matë tje që është, ajo është prej, ajo pjesht e sistemit kushtetus. Veqja, Serbë është pjesë e sistemit kushtetus, si ki pas vota, gjithë të kanë qeverisë me listën sërbëse, edhe vetë vendohë se ka qeverisë e ka obligim kushtetus, pa parësishë që s'ka pas nevoj për vota. Po, se ka prit gjithë ato për me qeverinë. S'ka pas nevoj me prit. Të rasti presidentës, të kushtzime që ato më bëtonë. S'ka pas nevoj me prit, sepse qytetarë është... Presidentë në rëshmane ka pas pritje. Po, unë pëtëm ka vëzëm që datë janë kushtzime. Edhe zëti Bima e pëtëm. Nëse logika të qënë që ane ka vëzëm, me qka ju ka shantajru juve që e keni prit gjithë ato? Nuk ka pas nevoj me prit VV, se ka pas numrat. Po, da? Mas me pas numrat, ke pa këtë zënë që kish prit, e kish prit fort. Po, të regojnë puna. E ti, qëfa shantajimi ka pas? Nga, një gjo. Me pas shantajim të kish dalë. Gjoja për te. Se s'pe përdor të njëtin standartë dhe për mimozën? Po, që e përsi për mimozën? Me tonë, me pas shantajim edhe për këta kish dalë. Se unë s'pe dhe me mbërët asion në bolë. Ama mëse relativizot ka lumën. Unë jam të thonë diçka tjetër. Unë jam të thonë, ka mundësi me pas. A e kam ngon. Ani edhe për juve ka mundësi me pas. Ka mundësi me pas që ti gjerim në qezim. Njëjtë edhe për juve. Ma shumë duhet me hetu. Këtë që kem të thotë duhet me hetu. Qashtu, kur tim të ka mundësi, ka mundësi me pas për këto, ka mundësi me pas edhe për juve. Jo, s'ka mundësi një apë me pas për njëve. Ata veç po presin, qështë po presin për këto, po presin edhe për juve. Logika, jo kamerat, logika e kushtzimit. Logika e kushtzimit, me prit 6 orë, edhe me foli telefon, që aty po dukët, logika e kushtzimit. Unë e pa du me bom debat serias. Jo, dhe unë serias debat, du me bom, duke e për cilë logika, ka qënë shantarje. Fjallë, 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 nësë në mund, mirë është më nalë argumente. Kjo është me relativizu. Argument i jam i është si pas primisave logike, ka të qënë. Ska heqë primisave logike, dhe mas pori s'ki lidhi me sigurinë e vendit. Ti s'dishka unë sigurinë e vendit e kuprejtë. Ju që e dini e kini prit në zyrë një kriminel që u bo së bonmi dhe u ka qenë maherët edhe e kini prit 6 orë për me bo qeveri. Beshpa, ne e dim që është sigurinë e vendit, qështë e dim? Po, po, e dini. Po, qështë jo? Po, që ato dhe e kini prit atë e qiqen? Kriminalisti i Kosovës e ka prit publikisht Ardi Qiqi se ka pas shem shepi, ti edhe si nuk ka pas kur gjë me shep. Ta ka shpjeguar që njerë. Me qëfar nevoje? Për të aton kur vjen. Po ju keni qenë koalicion, ju keni qenë atë pani në fakt. Për të kur vjen e pyt. Aja ta ku të regon. Të ka të regu 100 herë, gjo s'kam shep. Ne jemi ty full për një mashtruse që ka rajt po, për një ka thonë i s'këm komuniku. Dalimi i madhë është kjo. Aja ka rajt. Ty të ka rajt në studio. Jo, në s'ka thash në pjesën e parë. Po gada, qëtorë, nuk është njëjtë. A i ka thonë me komunikohet, ka thonë me taku, kjetë ka rajtë, ka thonë s'kom taku, s'kam folë. Ka folë dhe Shqipë, s'kam folë sërbishtë. Që kjo është tema? Që kjo pikë pytja? E kush e inicoj këtë temë në studia? I pari unë. Të janë gjerë mos konsistenta. Në regullë, nëse keni cu, nga mu, nëse keni cu shumë mirë ki po, unë jam të thash, që ka rëndi frankë, për thash të siguria. Gëm. Se si nuk i relativizën në gjyra, si lodhë në pratë punish. Gëm, kur thasht e siguria, qërë për çka për du me thonë, për me mbyllë këtë temë, asë me së me thonë për shkak të zxedhe, asë me thonë luft e blide, asë me së me shësërmu zohë, nështë a zohë asë ka kur gjo, ma te përse qka se kena ndëgju, ka e qka mund me metë, me mozë, ashtë mund me thonë për shkak që asaj, që se ka thotë vërtetën. Nështë asë ka asë gjë. Po kjo ka mujtë me mshelë temën, të ka zu krejtë që ka folë dhe... Nështë asë ka kur gjë, dhe krejtë që të shka muna na, muna me posë, ju drejtë, se se dim. Nështë asë ka kur gjë, kjo muna me mshelë temën. Shpjegimi është timi, pra, kunder akuza e pushtetit, edhe zonës kusore dhe tjerëve, pra, është, nështë kena posë gjohë me Radu Qiqin, Radu Qiqin në pushtetin tonë nuk është në Kosovë, po është në Serbi, vilën ja kemi konfisku, lokalet ja kemi konfisku, shu që me Radu Qiqin na kena mbyllë, thujnë si temë.
Pra ky është argumenti për krejt ata që e ndërlidhin vetëvendosjen dhe zonën kryesore me Radiqiqin. Në rregull, atë pse pra tash kjo tani e bën tim. Pse pra komunikove me ta me kap gjykatën kushtetuese? Pse? Se edhe jarë, kur ti komunikon të kohën e me lisën se përsa kena komuniku dhe me nëzirë përfesusin gjikatës, kërkojmë votat e saj, është normal, e lehet si shbot temë të ti. Muna mos më pajtu të një politikisht, na, e këtë të është në vazhë në politikës. Me pasan për shanë VVP, ne ullëm me lisën se përsa, që ku baton Albini një e baton që kë raki që po kosi edhe të mirë atje për barikata, po bë një rëllë të mirë, është normal. Krejtë unë që ka po thamë, ti po thu diçka tjetër në publik, e diçka tjetër këtu po zinjësh. Që kjo është e problemi? Që kjo është problemi kryesor? Dhe tani të le me dyshu, me dhe pikë pyetje, a ka dhe diçka tjetër? A ka dhe diçka tjetër? Unë nuk di. Unë nuk di, prandaj, fola para sa që nuk u zemë futa me një spekulime, sepse nuk i du spekulimet. Po, do të mjallon, organele ta jetojnë. Mësë me dash me vetimit, me mëzë ka mujtë për 5 minuta me mbyllë këtë temë. Me shkude në fund, qka ka qenë, ka folë, ka banë, kry ke punë. Nëse s'ka kur gjatë. E ta është kja që pëndohë. Nuk mundhe me mbyllë. Kja që pëndohë. Shka këse, a disa ka uzen e ka ndërtu me emën të Radiqiqit. Jo, ka me mbyllë teme që s'ka kur gjatë tjetë përvesh që që të shëpërshomi ne. Që përshomi ne. Me dalë me Moza Kusori, me thonë që unë këmë folë normalisht me Radiqiqin e koordinu për x tema, nërë të gjukatës kushtetuse. Që për ta është një fatë bumerang i madh, si mos e di. Vetëm si pra, se dolin të na, të gjithë politike, se këto folë të gjithë të tjerë. Ajo është ajo tani është pa kosto politike, Ilir, normal, do të më marr kosto politike, po thonë. Ideja është për shkak vetëm zonja kursore, zonja kursore para se më fol kur gjë tjetër do të më thonë të rëqë për shkak që zonja Gjeni është shefja e grupit parlamentar, nuk është një gjë zonja Gjeni. Pra, gjithë jove kanë ndodhur tri gjëra, pra që bien kundërshtim me ato çfarë ka qenë vetëvendosja për vite. E para jenë liju mandrat të Serbisë të futën në Kosovë, pra, një kauzë e vetëvendosjes në pozit 15 vjeqare, dërzu kamiona, etjere, etjere, si përfundim lejuan. Prokuroria dhe policia hynë në ministrin Eli Burnaliot, pra, duke arrestu sekretarin, e sot duke arrestu në aeroport edhe këtë drejtorin e asaj ministrije. Pra që dytë, aja që premtimi për luftë kundër korupcionit dobrava 12-4. Dhe treta, këtë naracioni i 4 viteve në pushtet ka qenë akuzat me Radiqiqin duke i lidhë pra njerës e politikës e tjere tjere. Pra me është momenti pra kur e kanë prit këto në aeroport. Që të ose të presin këta gazetarë që dujme të morë prononcim mërgjimtarëve ose polist njërë. Edhe këj mërgjimtarë. Pra edhe kjo është një prej atyre të është përgjimi shpërfaqë këtë një diçka tjetër. A është ka, po themi, ka i rënon temat, zotit Kurti, apo ka një përpjekje të opozitës, të medjave kritike, pra, kundërshtar të Albin Kurtit, për të agoditur pikësh në temat ku ai ka besu që qëndron më mirë se sa kundërshtar të ti politik, që jenë. Tema që lidhen me Serbi, korupcionit tje. Po si një për kaj këtë ditë një asë ne, kjo t'ju banë. Jo, për shtërej si qështë, bro. Po këtë kjo t'ju banë, ju që ka për banë i preprezentani, ne për komentojmë. Kjo t'ju ndodhë, kjo t'ju ndodhë. Lejimin e molla fseve nuk e ke liju të, e ka liju kë. Kjo njeri, ndikur ka rëzhu kamiona, ka pas ka usë, me qindra, dje, me vajzë, në shku në burg, në ranga policia, e gazë ka uzën e vetë. Shqiti për 20%. Jo, shqiti poplit për 20%. Atë penzionin e qake. Qatë ditë. E shqiti ka uzën e kamionave. Shqiti ka uzën e mandarë për 20%.